më parë që lëj për mytit tu? Ja, më për parë nuk ka ndodhë, ka ndodhë në 2002, për nuk ka kënë tabja këtu. E ka për mytë, deri në teritori ka shku në sustinit, nësa si vjetë me një kohë shumë shkurti. Për ju, kur ju një 2 orë me të rezi, e boni tonë këtë rënem ujë këtu. Ka bënda me të më zonë? Fati, a nuk dim, në erdhe minimum sustinit, jo. Për më gjatë nuk din. Fati, unë alëshu se në sustinin e gjanshi plam, fund të më kërët. Kanali ka dalë dhe në borë të tjera ishë përmyt? Po, janë përmyt. Këtë lagja, për këtu e deri këtë lagja të shkolla janë përmyt kërët. Përse nuk i dim se ashtë punë natë të japune nuk ashtë sasia e dame se më gjenë të papu. Përmyt janë të tanë, sepse ka shku i deri ke asfalti. Jo kini pasi shkon është asfalti, a ju i ka shku tjeri në asfalt. Shkoj në ujt në asfalt dhe për asy shku jenë shpijet tjera. Respekt. Qëfar ka nukë? Kishtë reshje me intensitet? Reshjet kanë qenë maksimale me intensitet të jashtë zakonshëm. Për dere tani që unë jam të 34 vjetë që i banojnë këtë shpi, nuk ka ardhë në rëbesh maj malë në herë. U përpoqa me nalë, se unë kam pa një pajisje time me i pomp, me nxjerr ujin edhe mbrendshme, po arriti uj me kalu për mi tabe, të dhe me gjithë se e kam bërë 2 metra tabe, arriti uj i kanalit, pra një vërshim jërë zakonqen. A bërë dame në borë në rëgjit? Në mrena arrita kam vuth past me rana atje, kam shpetu pa hyrë mrena, por pjesën e jashme